אז אין קודרה. הם מייזוג, שרי צ'יפטה ניילון שקרקובה. Nein, Interclub. Oh, Interclub, Interclub, oh, I at je po dama nix. Das ist wurscht, auf Wiedersehen. Ja, more djale, kam një laf me ty. Që laf? Laf një prodhimesh apo laf një shgome? Laf një shporti. Aha. E. Jam në dispozicionin tëmë. Morë djali më barën, pëse nga trojështi me marinarët e huaj për punë damash, për dhe? U, të falem derit. Më falni, ju mos jeni gjë policë? Po për që nevoja dhe policë, be. Dokumentat? Ora, unë flasë me ty si njeri. Kujti, be! Sare morë të meri tësh! Mos kalove? Dhe që go? I që dure që ti thuj turit... Dashka dhe dama. E parë, me marinarët e uaj mos u talë me vendin tëndë. E dyta, asaj vajzës mos i bjerë me një qafë, dhe e treta mbushu dhe mos ta shomë suratin. Ajë, shtuku! Jo këtu, do shkosh pak deri në pikë me shokun Zylo. Hapësit më së vëna. Të më falni, po unë varem nga shoku Sokrat? Kam biseduar unë me shoku Sokrat. Të më ndjeni, po unë vetëm shkresërisht e njofë shokun Sokrat. Verbalisht nuk e njofë. Përdra. Bindem unanimisht. Ajë në moment sa të lajpa këtë duart. Unë zdoa t'ja prish shefin shoku Sokrat se të më falni, po kolektivi bigës tua i mua nuk më përqen. Lene me lafet. Nuk kam me tërgore në këtivion të gjykojë sotë rote. Ku është aji? Ja, tje, kapitan, po spret. Gjithu lartë dhe kontrolo Vinci. Vinci është gati. Ka teknik specialisti i regulojnë këto punë. Po kë nuk është remont kapital, ka gjithim të abim dhe vetë. E pamë se gjithim të pëshë, e ke për qorë. Gjithu vi. Ky loj tekniku është një tepë. Këto ordhëroj unë. Shoku Sokrat, më thoni që të bëj. Ju duhet më shpëtoni. Unë? Që unë këtë besë? Ty gjithin të ka për kolektivi? Unë tani? Po edhe unë se kisha të letë kur gjërë moja zemin me artën qoshe më qoshe. Po e mos më të rego prala ti mua si se më shoku jo të unë. Prala? Da e mos, ta shti që a zemi ta për lau artën. Shhh, të mos për ti se të gjënjë. More po do të përtasë. Do të bërtas që të shkeme te që ta marri vesh i gjithë porti ku shjeti. Ti është rrugaq! Ka shumë të drejtë kolektivi! Ti duhet të edukojsh! Tiga dhe shokët janë rëzik, më duhet të rrimor këto. Ha? Jo, nuk mundë. Në këtë motë nuk lëvizim më rrëtë. Hej, come vai? Buongiorno, signori! Hej! Salute! Salute a tutti! Buongiorno, signor Lambi. Oh, mi salve. Solomoli, Laka, Katolina, Gramafon. Shumë mirë, shumë mirë. Signor Valeta. Pronto, Giovanotti? Ti është danci. Oh, dance. Permesso? Me le dama? Pastai? Oh, benvenuta signorina. Vi prego. Che desiderate voi? Io voglio un libro, signore. Con piacere. Io non do un libro, io do una cartolina. Pronto, fanciulla. Noi abbiamo delle cartoline le più belle del mondo. Ja, che ti ashtë foljese, fonsim nuk e lishon nga dora. Më jep një bia e malkuar. Bene. Si të dëshëroni më i bia e zoti Kristi thonë. Edhe gogomelët, edhe trastuara, edhe gruaja më e bukur. Kurse unë i dua të gjitha këto kartolinat. Bene, signor Valeta? Bene, fanciulla.
O, zoti Alberto, kur u kthyet? Mbram. Ju si vini këtej? Fare mirë. Prapë me karvan? Jo, me makinë nga Elbasani. Isha dhe në Tiranë. Po, dyqani ju në pse është? O, signor Alberto, benvenuto. Më falni, po zonjushat doni të blini libra dhe... Zonjushave simpatike u pëlqen shumë muzika. Oh, shumë, zoti Alberto. Pa të shohem se që libra keni zgjedhur? Vajzat gjuara, eh? Molto. Si shkon drektia? Me libra dhe katolinat shumë mirë, zoti Alberto. Kurse me plakat? Po do e mos. Po të merresh më shumë me vajzat simpatike se sa me drektin. Jo, signore. I duan plakat me këngë të vendit. Hmm? Premtojeni, Valeta. Premtojeni. Do t'i kenë shumë shpejt. Valeta, tu muzika jonë ditë natë. Qartë. Si urdhëron, zoti Alberto. Do që të ndodhë, unë ndërgjegjen e kam të pastër. Kulmi! E, amore, me gjithë ndërgjegjen tënde. Mos a bëj teatro, borgjes! E s'punosh! Pize vengë, hajde! Borgjes! Qështë? Nuk jemi të gjithë, borgjes. Ju lutem i kontrolloni fjalët. Bukur. Ska hiç. Ditë natë për para mikrofonave. Do lesojmë lajmet e vjetra, dhe pas shto lajmi, do të imet nga një gënjeshtër. Nga një gënjeshtër. Po mjaftë dhe, mjaftë, mjaftë oj qmendur. Me gënjeshtër. Plaç në vend. Me gënjeshtër. O, përëndi, që është kjo? Janë në ropër njërmë. Tu duhet t'i ngjitem i qafës, që t'i dalim fshatit për sipër. Hinauf klettern! Shpresim, ata janë. Duhet s'u marrë një herë që tërë fshati. Wer ist hier das Haupt? Kush është më i madhi këtu? Këtu të gjithë të mëdhenj jemi. Ti je kryetari i këshillit? E, unë jam. Kom hier. Kom, kom. Afro, afro. Nein! Besoj se do merem i reshtë. Qa është kjo abedin? Deklarat që kërkon të heqim dorë nga këshillit dhe nga lufta. Ne japim për të fermosur. Miru, miru, si shumë e trash kjo letra. Edhe me ndërë këtyre shokve të mi, kjo asë pra ti nuk bënë. Nuk bënë. Es ist shplozen. Ihr habt unser Kriegsgesetz angegriffen.
Alle ihn richten! Schnell, schnell, spät, spät. Das letzte Wort. Offizier, ich erkannte, die joi fjallen tu ait fundit. Na, ich nie prangat. Da muss ein Lini süd. Gut, gut. Ти о популе лям ту мира, мене стипе горіта воліра. Ти о популе лям ту мира, мене стипе горіта воліра. Ємі трима стипе тайра, плюмі не пресім на бала. Kemi lindur dhe do vdesim këtë tërë. Foje! Shniker, shikojeni këtë eros. Më duket se është vepra që ka botuar paqi. E mahnitshme. Me të vërtet e mahnitshme. Një originali shkollës praks italiane. Sikur ti qëmurosnim këta antika, zoti Hesler. Urata nuk besoj të ketë në një kundështim për këta. Mund t'u ablem. Nuk është nevoja, zotri. Psal ti ka shumë pamoros rësi këto. Urdhroni, zotri. Paserosit, ja edhe afër dita. Dhe të gjitha këto vlera janë grumbulluar pa filluar ende gërmimet. Bukur. Bukur, zoti Shniker. Ta shni e kuptoj pa durimin tuaj. Një qytet po thuaj se i virgjër, i pa eksploruar. Më duket edhe aqë, zoti Shniker. Kjo që shini, asnjë mund të krahasohet me pjesën e padukshme, zoti Hesler. Një qytet i madh, i rëndë si që thot edhe Ciceroni. Apo jo, zonja Kepler, magna urbs et gravis. Mrekullia e vërtet që ndronë e fshehur në tokë, zotëri. Poshtë janë monumentet, shtatoret. Qutitërish, zotëri. Nga një herë ato dalin ashtu, pa pritur. Ja, tek fillimi e sajarës aty duket koka një statuje. E quditshme, Kepler. Jo vetëm kaska e ti, po edhe ti paret. Edhe mënyra e punimit dalojnë nga qytetërimi greko-romak. Se që kanë diqka të veçanë, të panjohur për mua. Nga një anë, duket si kur është etruske. Kurse nga ana tjetër, nuk di që them. Ka të njërë të jetë vënda se Shniker. Kjo përkrenare është njëti me atët monedave i lirët Skotrës. Mund jetë edhe ashtu, po atëhere nuk në mbetët gjithë tjetër vetë se të pohojmë që kemi të bëjmë me një luftatar i lirë. Me një luftatar i lirë që është ndeshur me romakët. Tani romakët e ri mund t'i thuej vetëm perandoria juaj, zëtëri. Sa e pa mëshirëshme është koha, Wolf. Ja, edhe vetë kurin e kërruen. Kjo statuji duhet jetë punuar 2000 ca vjetë për para. E me gjitha të, gropat në misupe nuk ja kam prishur hi e shinë. Nuk janë gropa ato, zëtri. Ja. Gojdena thotë se këto këtu, këto janë plagët e luftëtarit. Në korat e vjetra, në korat që nuk majnë mënda to, thonë se këtë truel e kanë shkelur të huajt. Mirë po kur ikën, e grabitën. Që mund të bëjmë e kaq pak, Wolf? Ku t'i caktoj më parë? Nuk pranojnë të vinë, zotit oge. Pandejnë se hapin varët e të parëve tyre. Të me thënë se diku shofrënë vesh. U thoni që nuk do të gërmojnë varët e reja, po të vjetrat dhe për pagesën. U premtoni mirë. U morën vesh? E kanë grabitur me kujdes. Ata kanë rruajtur qasën e fundit të gërmimeve dhe kanë marë.
Çmendoni për këtë, zoti Shniker? Unë jo kam shprehur dhe herë tjetër dyshimet e mia, zoti Hesler. Italianët janë shumë të interesuar për këto antika, dhe jo pa arsye. Sepse gjurma të dyndjeve romake gjenden edhe në këto anë. Dhe me anën e tyre ata duan të vërtetojnë perandorinë e hershme dhe të rend. Po jo me luftëtarin e lirë. Ai atyre u kujton të diçka nga lufta, nga historia. Ndofta kin të drejtë. Sepse dhe vendasit më kanë thurur një legendë për të. Në këtë çështje kanë gish shqiptarët, zoti Shniker. Pra ju, zoti Hesler, dyshoni tek shqiptarët? Unë nuk dyshoj. Jam i bindur. Të gjitha faktet çojnë këtu në fshat. Zoti Andre, mos na detyroni të humbasim turimin. Tregoni më jashtë. Ne nuk kemi interesa të kundërta me ato shqiptarëve, zoti Andre. Ja për shembull. Ju keni vendosur në shtëpinë tuaj antika me mjaft vlerë. Kjo në një farë kuptimi nuk është gjë tjetër veçse një ekspozim. Apo jo? Po a nuk është për të ardhur keq që vlerat të tilla, apo të tjera si këto, të humbasin kot dhe të mos shohin dritën e vërtet të muzeumeve tona të Vienës? Drita e tyre e vërtet ndodhet këtu. Më falni, zoti Franz, po nuk është nevoja. Statuja ka për masat e njeriu të zakonshëm. Këtu nuk është fjala thjesht për statujën ilire. Zoti arkeolog, po duhet parë puna më thellë. A, zoti Andrea, erdhët, bëtë shumë mirë, Wolf, mësusi do të punoj pranë meje. Ju faleminderit, më mjafton një kazëm dhe një vend aty në mes fshatarëve. Si të dëshëroni. Hazanel, erdhë Skandabel? Jo, zoti Vurko, po besoj nga qasin qas duhet vi. Më duhet apres pa tjetër. Të gjithë jemi të detyruar të apresim. Pa qka se, jemi të zënë me ponë shumë të më dha. Cili është kjo, Brezenel? Si, se njike këtë? Po zëtëria është doktor Adhamudi, nga Frashëri. Të një tjeta, zënë ju shenderuar. Si jeni? E si të jemë, Burko? Kam kaq kohë që përgatitim për një të papritur. Për një të papritur? Po. Më falni, zonjush, po... Cila është kjo e papritur? Nuk e merdhe me mënzot i Burko? Po. Edhe e marrë sepse... Edhe vetë kam ka qëkohë që pregatitem për një të papritur. Qko që i denë se bukur? Dë njërës në të njëjtën kohë presim një papritur. Këtë radio kam sjellë vargje nga Goethe. Nga Hugo. Besoj i lexuat ato që u dhash. Vetëm vargjet e para. Po, sepse... Të them të vërtetën, ato ishin kaq të trishtuara, sa që në kur i lexoja më vinte vetëm të qaj. Të qaj, të qaj. Papushim, të qaj. Më ndjeni, zonjush? Dhe në është se ju lëndoj në zemrën, atëherë unë nuk po ju sjellë më. Po nuk më thatë se... Për cilin ishte ajo e papritur? Ja, kjo është e papritura. Ç'është aty? Fjalimi Skëndobeu të mbajtur në Stamboll. Dhe kujt i bëhet kjo e papritur? Skëndobeut. Ai pritet të bëjë një vizitë në shtëpinë time. Mirë po çdo. Disko që kam është me xhiro të ngadalshme. Dëgjojeni ju lutem. A ndigjoni? Jo, jo. Nuk merë dhe shfare se shfarë thot. Lam do mirë, zonjush e nderuar. Vargjit, zoti Burko? Po, kam frikë se ju trishtojnë akoma më tepër. Miru papshë. Dua që të më bësh një shkrim për një të vdekur të math. Pse ka vdekur në një tjetër i madh? Jo, jo, s'ka vdekur ende. Po, atëre që kërkon? Rica të vdes? Unë? Jo, unë pres, po, spret a i që e do. Cili është këj, Brezenel? Një që sështë as grek, as turk, as slav, as latin, po ka pak nga të gjithë këta dhe as gjë prej shqiptari.
Po kushna që në mbajt me të madhë si kur po i digjet zemra për Shqipërin ton? Një shkrojntor i dëgjuar, një shëronjë si a i. Mos u shty më tutje, doktor Adhamudi. Mes nesh të mbetet zoti Vurko, a i është. Kërkon i vdekurit të di se çdo të thonë për të pas vdekjes, i gjori. Do të di nëse është apo jo dordolec. Ti kur disim një lodër këti shalatan i Zenel që ta mësoj mirë të vërtetën. Ashtu të bëjmë, zoti Vurko, një lodër që të gajasim, po të të them dhe një çudi, doktori zgjidhi që sen më dha një megjite. Si morë, të pas ka thonë një megjite a i kornat? Po përbes, po prandaj dhe jam morë, asikur i qkulla një qime derrit. Hiq mos u bëjmë rak, Zenel, tani vaja që ndis me një herë shkrimin. Si që di vetë, zoti Vurko. Ha, Zenel. Qysh të them, zoti Vurko? S'po të them dot. Aha, pre, Zenel, thuaj. Po ja... Dua një shkrim për një vdekje që të copton zemrën, zoti Vurko. A lërna me këta dreqër. Tjeshe, jam shumë i zënë. A marë, zoti Vurko, se këtë radhë e kam për një zonjëzë. Për cilën zonjëzë, prezenel? Kur të them, zoti Vurko, do të të këputet shpirti. Për një sy shkruar e mes hollë që rendë pas abetare sa dhamodhit. Zonjëza Lulushi. Dora vetë. Lërës e shdo vej, zoti Vurko. Lulushe, udhe në nudhe, qëtu desh me Adhamud. Me gjitha të Zenel, për një jull të bukur si Lulushi, duhem thënë ca fjallë të bukur. Pa tjetër, zoti Vurko. Punë e mbaruar, eja pas pak të marrës. Dhije marrë me njërë, zoti Vurko. O, jumër, punoj shtë administracinë e për muliqinjë. Shmiri lëngosu kështu si klovna cirku. Po vinim sa hatin shokokoli. Po vinit sa hatin jo. Po e dini shpo për e të ndematana për jo? Nuk e di. Jo për të atini. Mba e sa mi ta spresin poshta. U pa kjo punë. Më shpikon. E më shoqe moza. Prap me në një ankestere? Të lutem shumë sa mi në alen. Nuk e shikon si shpo bëhet? Më në shaj që më prit në deg në planet. Mirë, mirë. Shpo bëhet o vask. Këtu të jemi të mos e marrin vesh. Ku e di unë? Më që kanë gjallë? Si që kanë dollë drejtorit. Po vjonë ca ku është? Në dek me plan? Po nuk ishtë atje plan. E po mirë shikon dhe nga deka industriale. Një kujtim, do të ruhe i gjallë, jo vetëm nga punojësit e administratës, për nga shqicit, furnitorët, makazinjerët, kolaudatorët, mercioliokët. Ja, të përshmirë kështë. Drejtori, se nuk e kanë hapë. Qyqa! Po, sa i mirë ka qeni shkreti. Bo. Hyrsa. Realizoj dhe te kaloj të gjitha detyrat me qëllim që... Konsumatorët... Qfar ka? Futu t'i mare. Futu. Qfar ka mare? Ta nisa po e morën vesh. Qfar morën vesh? Për drejtorin. Qfar i ka ndodhë drejtorin? Ajo pra që dëgjuam nga ju? Zdëgjuat nga unë, zdëgjuat. Po ju në pasqyrë, po ja këndonit. Nekrologjin. As njërës duhet pjem në euforin. Ne nuk kemi para zgjep, po të kemi para syrë se punojësit e trekvisja shërbetorë po. Edhe si të tim, duhet jenë shëmë, edhe motetë të gjitha drejtime. O, Reza! Pra mre edhe nuk jenë mirë puna... Stakoni ato palandi, se po lem namë. A të po bëj? A pra, stakoni amplifikatori, apo ju vjenë zorë të shqetësoni shokën koli. Edhe ja thoni të gjitha hapo në sërë këta. Po si, do të atresim edhe do të jatimi të gjitha. Përse shoku sami, vazhdimisht ndodhi me ju këto gjera? Po, edhe nuk ndodhi me njërës të tjerë. Po shoku sami? Nërë, paske risk. Urdroni shokën në nëjtor. Gjvishu sami. E po unë... Vesh të dalë lakuricja, shoko koli. Sami? Ashtë i lidhur me ato parlantin. Do me të mi zbuluar. Si? Do me të mi zbuluar si 3 mujor, 6 mujor, 9 mujor. Sami u ka të drejt, shoke. Befasia është kyqi i sukseseve në punën tonë. A jo, shoko koli. Moza ka të drejt që sjellë kërkesat e konsumatorve. Po pse më shokja Vjollza neve thamë që shokja Monda s'pas ka të drejt kështu? Moza? Po. Ne nuk thamë që shokja Monda s'pas ka të drejt. Po ngatroni Mondën me Moza. Monda ma ka. Po edhe Moza edhe Sami u ka të drejt, më shoko koli? Po. Edhe Monda edhe Samiu kanë të drejtë, sepse kanë të drejtuar si zvanë drejtori ndërmarrjes. Ti jam të drejtë Samiu edhe Mondës. Mozës, emër luleje. Nuk do të rrim këtu tani të mbajmë nën emra këshicë. Shoku Koli. Me që shoqja ka të drejtë, urdhrojni Samiu ta firmos. Sami. Firmosja Mondës. Po si? Mozës Sami. Mozës. Ama sa vëre dhe ti Sami. Po që bëri Moza, që bëri Monda. Rëndësi ka problemi, ashtu si shna efeksoj dhe Shoku Koli. Drejta kurrizin, se po thyesh dy shoj shkret. Do të lutem shumë. Na malëngjeve vask. U bëra kaqsem. Po një fjalim të tillë nga një drejtor në këtë ndërmarrje nuk e ka parë historia ndonjëherë. Na, fshir. Sa shpejt i merr kthesa ato vask? E po. Nuk të rrotullohen vet. Kujdes, shoqja Moza, kujdes.
Dorëzosh në provim me siguri, e pas ke mësuar përmendesh London si papagall. Praktika, po këto i din për para të jene. Tu që ke mërë bilbil, bukur ligjërove. Po ti përvete që po bëjnë që këto malë mos të cimë qërkullim nga dalqëm. Nuk është faj i më shoku koli, këto malë rasto që janë kotë janë droj me emrin. Qëvishu se mi? Qëvishu se mbete gjithë ditën me qene me arini për tua? A, kam dopsi të madhe për kafshët, maset mikurisi kam bajtur me gjithë se më gëritësën. Jemi në ekspozit jo kopsologik. Koli, urla? Pasit mbaroni ju presë në seksion. E të gjove shumë sami? E të gjove. E për qarkulloj? Me urdhër peshkut? Me urdhër tim sami. Se për ndryshje do qarkulloj dhe ndonjë nga ju që nuk kanë do ndryshim të matë nga këto, stoqe. Oj, mere, stop stoqeve. Shokukoli! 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 Një minutë, lu. Qfar kishe? A shkën të pinë, ne i kafe. Nuk kam po. Jo këtë që cohen e për pun të stoqeve. Fajn e kanë shicet që nuk din t'i bëjnë reklam malit. Shicet ankohen për ty, sami, që nuk i funison në regull. Kushta? Dujanët janë plot? Janë me gjitha të gjithuen? Janë posi. A shkojnë, mi shkojnë? Po, si ku ta pini mi një kafe. Më vonë tash, nuk kam kota shi. Ju pëse ngutin i kaqë shumë për këtë punë. Ne presin edhe pak sa të vi drejtori i ri. Mbaj me që? Jo, zemra në ajto që të jeni ju drejtor. Jo se duhet të bëj qefin, po e meritoni. Apo jo me që? Lise me që? Cigare një me gjinë. O, egzofshi, egzofshi. Shumë bukur. Ju paska hi. Më duke si e gjatë më shumë. E gjatë, punë male. Atë man ngrat. Më man. A, shtu. Ju në ujkjë lojtë sope. E shkurton pasaj dhe një, dy, tre pëllëmbe dhe ta man. Vërtet? E gzofshi. Më falni. Mos jeni që punoj si trektis? Nuk ka rëndësi, shoqe. Unë lash një mendim thjesht si qytetar. Edhe unë thjesht si qytetare, desha të mjepnit një mendim. Po si? Më si më rikjo palto. A, po ju e shoqe, më falni, po. Si ka fajnë trektia. Jeni një qik, jashtë standardit. Troft kolarja. Gjunajet e punës të në mosu mundot ja u hedhë shtjerve sami. E po nuk përgjigjen për ekzemplarët e rallë që kryon natyra. Si pas të jetë anullojmë ligjet e natyrës në, ha? Jo. Jo, po thashtë. Ha, Marika, e betë funizimin? Presi modelet e reja. Po ja ju pjote kini dyqanin. Po, në i modelet e vjetrojt. Bajt dhe modesh shoku në ndrytor. Regullo shpreje, shoqe. Nuk ndjekim modën të në. Edhe? Modelet e reja trinet flenë magazin? Qëndron vrejtë e shoqes? Qëndron. Qëndron, po... Unë ndje porosit e dhe në nga lirë. Qfar porosish? Që ti nxjerën në fund të tërmë. Idi. Po dhe ju shoqja ma lëvizni. Lëvizini malrët i shojim blersit. Po si? Me qëllim që malrët e timrit i shesim verë, kurse të verës i shesim timrë. Marë po, ti edukojmë blersit. Po si ti edukojmë? Jepi! Dizë në meqë e maze! Dizë! Këtë dore shpirtin! Na! Kapelen! Kapelen! Te uta, mos haro porosin që të kam dhe. Shojmë. Jo të shojmë, pa tjetër. Urdroni. Kapelen. Më falni. Për deri sa jemi mirë me planin, s'kemi pse nxjerri mallra të tepërta në treg. Unë thashë nxjerrim gjerdanet se nuk na prishin ai punë për planin. Ka fytyrë nga ne sa bi. Aman në shokokoli se, po ngrin çafa duke kthyer kokën vazhdimisht nga ju. Nga mallrat e vendit. E jo nga xhinglet që kërkojnë të kënaqin shihet mikropërgjeset në njerit. Ç'pun kemë gjerdanti? Mbulë lindën, kam alejën e lindjes së shkreta. Pastaj më duhet një pas tjetër për kruan atij shok. Prap me shokti. I qorton nga trafiku. E ati shokut pra që të t'interesot për emërimin tuaj. Telefoni 4422. Kujdes me këto gjera sa mise, diti që nuk i duroj dotëm. Po po, të gjithë e din që shoku koli nuk i duroj. A shkojmë lartë magazit ashi? Po, qikojmë konkretisht një gjerë të në të haroni, ha? S'keni që thoni, gjerëdanet më rekullushme. Po, bo, sa do t'i shkonte një nga këta agathis tuaj? A thua? O, këj kuqin e fustan të bardë, kre vepër. Qera taj madhje. Kje shiet holzami. Kështu thonë të gjitha shiqet për mua. O po lari shiqet se nuk rrezikojmë planin këtu për të kënaqur oreksit e gravet dhe shokët. Po në përfundin e tre mujore kemi artilerin e rënda shokokoli. Kush pyet për të gjingla? Pyesin, pyesin. Gjina, do t'i shkonte shumë një nga këta agathis tuaj. E më nxiri se të mbeti mendja te gjinglet. Ja kishe mendja. Edhe dëgjo këtu. Urdhro. Herë tjetër mos më thuaj se nuk të bëj asnjë lëshim. Jo, jo, po nuk pranoj unë. Po do ta pim tani një gotë birr. Po e ke kafe si u bë birr. Birr, birr. Birë me brëzohë se në lodhi me që aty kështu i rëveturën. Ske faj sami, t'japim gisin a mirdorën. Oh. Hajt t'apim shpetë se va t'i vonë. Po si? Para një viti luan dhe me Lazio. Ishte golshënuesi si më i mirë. Nuk di po gjatë kampionati botërorë më duket se nuk mori pjesë me ekipin kombëtar. Eh, usa pa vonë të tjerë më të mirë kanë ata. Futbolli italian, Petrit, është kulmi futbolli botërorë. Po mirë, do vina po, ha? Po, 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 pa tjetër. Dashë zoti e Natal për hajër, thuaj. E çfarë hajri mund të presim prej tyre, zoti Filip? Xhbuta Allah që bësh. Se kupton që vetëm prania e tyre në fush është gjë e madhe për ne. Kur vjen e mira, thuaj, hapi derën. Po, po, shtroj sofën, pastaj priti kur të ngrihen.
O, ti gjevat po nuk e lidhe një qik me politikën, nuk ka derman. O, zoti Filip, bje shumë keq. Unë nuk thash asgjë për politikën. Ripash në në lera hap, mos në nga të rot. Jo, falinderit, nuk dua as pudër, as kolonjë. Jo. Urdhëro. Falinderit. E ja t'ikin, Petrit. Po. Tu nga tjeta. Tu nga tjeta, Mirashi, falinderit. Miru pashtë. Miru pashtë. Unë të kam si birin tim, Petrit, dhe dua që të përsh një futbolist i shkëllqyër. Dikure kam ndëruar vetë këtë gjë, po ja që fati nuk me ecë, kurse sot është ndryshe. Ti e pesa mirë të pritën zotërit italiane, prandaj, fati në ke vetë ndarë, kape. Perëndia të fali dhunti në futbolit, dhunti që të pënda jetosh jetën pa e vrarë shumë mendjen edhe trupin. Po mirë, profesor, po ata janë pushtusë, si mund të lidhemi në me ta? Le të jenë që të duan, që pun keti me ta? Kur mos e ngatro futbolin me politikën? A i sinon për një komunitet botëror, pa gjakë derdi. Ikim, dhe. Ikim se na u bëgjaku ujtë. Jepi! Bukur, zoti Pavoni. Si që shikoni edhe vetë, tjem të kam vërtet pasion lojën. Që do, këtu se qanë kokën njeri për sportin. Mos u shqetsoni, zoti. Çdo gjë këtu të ndryshon. Falenderit. Ju, zoti Filip, për ti që unitë në afroni me ta. Pa tjetër. Ej, që bëni kështu tjema? Nuk i vjen tur, ndauni marë. Po ju të tjerë, që bëni? Rini e fërkoni duart. Urdhëroni. Urdhëroni. Zotërit kanë ardhur të përshëndeten edhe të njihen me ju. Fatmiri, Astriti, Petriti. O, oh, Petriti, e njohim. Urime. Goli ishte me të vërtet i futur. Djema na kini dhënë një kënaqësi të madhe. Ne nuk e dinim se këtu luaj futboll. Por ju premtojmë se do t'interesohemi në mënyrë të veçantë që nivelin e futbollit tuaj ta ngremë në nivelin e futbollit vërtet. Natyrisht. Rrugën e kanë çelur. Dhe s'është çudi që nesër pas nesër ndonjëri nga këta të los me ekipet tona. Apo jo, Giuseppe? Po dyshim. E kush nuk e lakmon këtë? Vetë se fati buzqesh më të mirëve. Këtu e kisha fjalën. Me savura re, këtu ka shumë elementet i dhe. Ka, e mrekullushme, Djema. E pa përfiterueshme. Të luan i futbol me Juventusin, me Romë, me Lazio. Ah, si kur të isha edhe unë njëri. E, profesore, guri rënë në vend vetëmi në Shqiptarët. Ste ke që ka këtu, Fatmir. Funi-funit, futbol për luajmë. Më pëlqenë krenaria juaj, po me se. Zotëri, ecni. Urdhëroni. Zotërit e përqyën shumë lojën tënde, Petrit. Mile, zoti Pavoni ka mendimin që ti ke një pregatitje shumë të mirë fizike. Por, do edhe pak teknikë. A jo, Petrit është i përkryer në të gjithë elementet. Ashtu është. Tërë këto ambjende në keni dispozicionin tuaj. Mundoni të sërvit një mirë tjemë. Ju falemderit, zoti Roman. Kështu pra, zoti Filip. Duqja, ashtu si shqetsohet, për madhështime për andoris fashiste, po ashtu shqetsohet për shëndetin e rinisë, që ajo të fort për të mbrojtur idealit e fashizmit. Mërmeri Bardhi Kararës në solisi sheshet dhe stadiumet e qyteteve të Shqipërisë. Zotë Filip, po si kur të bënim një ndeshje me disë skuadrave të rinisë qytetit edhe skuadrës aviacionit, du t'i them Pavoni ta organizojnë gjithë tjilë. Pse jo, mund t'i qojmë edhe një talima dje, të ndeshen me skuadra tona. Ky do t'ishte një nderi ma fërni. Ju lumë, Djema, ju lumë, Petrit ka qeni shkëllqyë. Ju trasfetoj urimet e veçanta të italianë. A i dini që do t'luaj me ta? Vërtet? Lajmi shkëllqyër, apo jo. Por duhet të përgatitemi mirë. Prandaj, që nesër të fillojmë servitin në regull. Duhet mobilizim quna, mobilizim, të mbuloni mirë Pavoni. Ti, ti. Edhe ti duke qepa mundë. Apo jo quna, edhe një... Hop, hop. Kujtës kraun e majtë, edhe veprimet në qendrë. Da që kujtë barë. Haj. Da që barë. Androjtje, në kujtëm quna. Haj. Hajde, Filip, hajde. Hajde. Pije një kafe nga veçelia. Derine. Jo, jo, falimderi. Ma një kafe da ta pish. Nuk më përndirë. Pije një kafe, profesorit. Të kishim portierën e rufes. More, Filip. Kam dëshirë që të bëjmë edhe një neshe tjetër me italianët. Para ma kësa i rallë me një ekip të fort. Me cili? Me shprefen. Shprefeja?
Nga në mbjellë kjo skuadrë kështu. Po ja, Petritin. Astritin, Fatmirin, Fredin, Tilin, e plët tjerë si këto. Shka? Mendim interesant? Edhe qunat, në i stërvisi shtu. Shkumën tjerë zjerë. O fitore, o s'ka. Vështirë o gjëllat. Shumë e vështirë. Nuk ja dalim do të natyre, si do që të luaj. Êshtë skuadrë me provoje, Orvula. Ka të bëj shumë tradita. Apo ke qef në të provojnë me shqelma? Jo mërë me shqelma. Po fundje është, profesor. Ti mos o prek. Kështu është? Gati-gati sa nuk e dërmove me shqelma të pavoni. Pse kotër dja? A ju shqenë simpati për ty? A si e qaj kokën fare për këto, profesor. Po të ahtë tënde e harrove? Harrove që patë në bizeduar? E di qëfarë, profesor? Të ardhme në time unë duhet a gjej vetë. Këtu me shokët e mi. Njeriu nuk jeton vetëm për para dhe për lavdi. Po dhe për ca gjëra më të mëdha, të cilat me sa duket i profesor nuk i kupton dot. Po ti ke në dorë rekomandimin e rrallë, pavoni. Na gjallë pavoni me gjithë rekomandimin e ti. Do me thëmë, edhe ti Petrit? Filip harrove kafen. Jo, jo, faleminderit. E piva një të jilët. Si kur të shtynim pak më vonë. Jo, jo. Ndeshja do të zhvillohet të djelën e ardhshme. Si të dëshironi. Miru pafshim. Zotëri? Pra katra do t'i t'agroni. Durimi 5, Kovi 6, Tili 7, Portier Meti. Meti? Që thoni kështu, profesor? Që ke Tili? Nuk të përqen? Ajo djetë nga gjithë. Berti e ka hak vëndin port. Tili e ka mirë. Unë jam për Bertin. Jo, jo. Meti, Meti është më i mirë. Jo, po t'gjithë të shpresës. E që fa shprefe e na që nga kjo? Po Berti është më i shkathët. Jo, jo. Meti, jo, Berti. Mirë, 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 më susini. Portier Meti dhe pik. Ku e lam? Ha. Alfi Maj do t'jetë Fredi. Tani se ndërfori. Pse heshtni? Ska asë një dyshim që gëvendit takon Astritit. Jo, zoti Filip. Centerfor do t'luaj Petriti. Ai s'ka qenë në formë të mirë kohët e fundit. Pastaj, nuk dua që të kem të lashe me të. Të lashe për në nëzirë në ju, zoti Filip. Petriti është lojtari më i mirë nga ne gjithë tu. Po ti do t'ak merë është kundër ti sepse nuk mendoj që i pas. Ne nuk kemi nevoj për njërës si ti. Formacionet do t'a vendosim vetë. Kovi. Tili. Djema. Na moj ti, lëri lalalat. E nëzore përqindin e qumë shtë të tufës e janit. 180%. Mirë me qumë shtë në sifi. O po me tufën e janit mirë kemi qenë gjithmonë. Po duhet parë përqindja e tufave tjera. Ta haj, dërej që ta haj. Na plasi shpjetën kjo përqindje. U ban 3 vjetë që kemi mbetur të 95 e 97%. Edhe ti maj vajtë, ha? Levis një që, kontroloj dhe njëherë shifrat. I kam kontroluar. Ha, dhe? Me shifrat të nuk luaj. Po kushtë të tha maj vajtë të luash me shifrat? E shë osivi? E shë si i merë janë glesh fjallet kjo? Do shkojmë sot për skartimin e tufave. Dil veti se unë jam shumë i zanë. Po duhet shkojmë bashkë të shikojmë në vënd për gjegjës, se kështu është regulli. Uff, nga mori shpirtin kje vapë. Tu një atjeta. Përse e munduar e ke zbritur në tërk të vapë, Gjajani? Po ja, për një gotuj. Proj është tharë. Dhe kroj lethize po ka shteruar. Në faqin tjetër të malit po është larkë. Për një gotuj? Nga mori lenë një epi. Urdhëro, Gjajani. Uf,
Faleminderit. Marsh një burë të mirë, mbush edhe një. Rovë shumë i mbi, ma kënaqje pa qofën. Hajt miru pafshin. Njeri i çuditshëm. Vjen nga faqja e malit, se i pije tujtë sjavit. Po them që për vitin tjetër do rregullohet sa më mirë kjo punë. E orzao e, vuhe në vëndi. Kështu na the dhe vitin e kaluar, që do ta ngresh cilësin. E çna dhe sot, tatara kualiteti dytë e i tretë. Zuar. Zuar, zuar, shto të bëjt tjo, mba. Mua do të më falni. Më duhet shkoj pa tjetër në tufën e janit se ka një dhitë helmuar. Më dalë ose i viku vetë. Ika, miru pafshim. Shiko, në qo se nuk arini ta shpëtoni, tereni, të mos vetë dënë mishi. Hajtë. Hajtë gëzua. Të pash. Mos të visë është më keqë. O, Jani! E të ljithë qeni se në hëngri pa udhi! Ja, ja, tani! A e lidhe, o, Jani! Hajdeni, hajdeni, se e lidha! Hajt. Terës të mathe ka këtë qeni, Jani. Gjelos, nuk të lëti marrësh asë një dhi tufës. Si njeri është. I në gjamë të zotë. Si në zërët shkolle e ka gjithë tufën. Kështu t'i kishim gjithë baritë. Ashtu është. Jani nuk e bën më nëna, veç është sa kokë shkret. E jo, duri një. Bo, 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 bo. Për besë këtu nuk esë shfar të seleksionosh. Të tëre kualiteti par janë. Po, Jani, si e? E po mi se erdhët. Kujedi, kujedi. Aj, aj. Mirë se djeta, Jani. A u lodhe, doktor? Vapa në lodhi pak. Jani, nuk besoj të në avonosh. Këtë rrau do të marrë më shumë prej tufës tënë. Në ngrejmi qikë qikë si. Usho, usho. Të shojmë që do të nga jabë shpisë se... Usho. Se ti njëhë më mirë. Që thua? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nuk kam letri që t'u japë me i duhan. Ore, Jani, po si, vetëm 10 kokë? Besoj se të gjitha bëjmë shumë se 550 kile. Po flasë shukje sim, se në kandar do dali më tepër. Nga ti presim më shumë, Jani. Të kemi barit të pararojës, të kemi vënë të tabelë lënderit. Kështu pra, duhem parë më mirë interesat si kooperativ. Nuk të marrë vesh, o përgjegjës. Po ja, atë ati e që në banë? Cilin, o përgjegjës, pa qokuna? Po e di unë, pa qokuna, qa pokuna, se ti të qivë dhe u ke vënë emra. E po gjej gjallësh, o përgjegjës, si ti thrasësh. Ja zotrote, si do të vinde, po thrisim, narti, yshë. Miro, mirë, puna jote. Kalojmë atëm, paqoku. Paqoku është për qorë. Ka qënë? Besoj i ka një 85 kile. Për që pasaj? Unë duhet plotësoj bashlëket e sektorit, edhe me qumësh, edhe me lesh, tani edhe me mishë, e? E shikon o si vi? E shikon si fletë ky? Si po vlazo për gjegjës. Po si të dafe mo Jani? Po thua si e ke në mëndje, se këtu vetëm jemi, nuk da të gjon njerin, mes të balit e pyllit jemi. Si individualist po fletë. Dre, me pare edhe privat o shoku për gjegjës. Unë t'i japë mi planin edhe qumësht, edhe lesh, edhe mish bilet të mirë, ku se ti me quake individualist. E orë, Sifi. Mos i argjo fjallet dhe kohën me mua. Fjallet thua tje ku e kanë dhëmi dhe atyre që u takojnë. Ti mos unë dhe. A të bëj ti o përgjejsh dhe ke për të marrë atë ki duhet marrë. Ashtu ke për të bërë edhe ti dhe tyrën të ndre. Pa dale o Jani, dale orë buri dhe o. Shtale mo, shtale. Nuk shpojt ka u që të rejtë parmandën. Po shpojt a i që nuk qapit këmët. Tufa do kujtës. Nuk skartoj se do të gresht ti cicin. Pa pse unë për të mirën ti me kam? Për të mirën tënde, po si. Se ndryshe, nuk të marrë njeri për gjejës po si realizove të tyrat e sektorit. A, na e nga të rove mua betin, Jani. I që fare? Unë e kisha fjallën tek paqoku. Lërë të qetë paqokun, se smeti kooperativa për 80 kilet e paqokut. Po ha, mos i vi folë se ti je i zanatit. Me paqokun, dalim a nuk dalim fita fit si sektor. Bile, mund të kemi dhe një tekalim të vogël, sa për të qënë brënda, 101 ose 102%. Se do t'jesh brënda, zotrote, unë paqokun nuk t'a japë. Bise do vetë me sa në grumullimit, Jan. Edhe ki kujdes mos i nxjerrt kualiteti tretë, se pasaj s'dalë mirë, ja kështu? Nga kualiteti nuk jemi keq. Pak kemi të tretë. Shumica janë të dytë e të parë. Po, si peshe përgjithshme, aty jemi mangot një 50 e ca kile. Është qesh arake, kush ta dëgjoj, durim. Nuk e realizojmë planin për ishmë zje. Pa punësh jo më? Po ju çkini më. Se shikoni së nësi. Ha më durim, shalke. E di si është puna kretar. A i Jani
Po? Jo, se është keq me dorëzimin e tufës. Po? Po që jeni qepër ati, o dërbarë? Ne me cjepët e tufës janit bëjmë shdo vit në dorëzimet. Me cjepët e dhëndë e ti po përmisojme në rastën e tufave të kooperativës. Po punë është kjo më? Në vend që ta shpërndash të eksperiencë, edhe në tufat e tjera, ke gjetur rrugën më të lehtë, po si? Duke e rënë qafë janë, jo kështu jo. Kështu nuk punohet. Por është të bëjmë se duhet realizuar plani pa tufë në janit, nuk e prekja fare unë. Ja kështu. Ne kemi fjallën vetëm për paqokun, me cilin dalim e te kalim. A moza, o si? Edhe 103% dalim, sa i ka një 80 ca kile. Apo jo, Sifi? Nuk është puna për një paqok, të odurim. Se ja po marrin 2-10 dhe e zhidhen problemi. Po pse kështu do të ecim ne? Unë nuk po them se nuk ka zgjedhje tjetër. O kryetar. A madhurim. Nuk pret puna. Po pse? E kemi litarin ngryk. Sot është afati i fundit i dorëzimit. Me paqokun dalim disa kile mbi planin. Qoftë edhe 1 kile mora aman, vetëm ta tekalojmë një herë. Se duket sikur s'po punojmë fare, o kryetar. Unë kritikoj barit. Ti po më kritikon mua, ata më lart po bam ta ngopin ty. Në fund fundit ti përgjigjesh për të gjitha. Ore durim. Ky paqoku mos është djali çapi plak? Jo se 10 vjet ka kërkuar ta mbaj, prandaj. Ai ka 3 vjet që na lutet. 3 vjet që e ka zëvëncuar si përqorë me bigashin. Ai mban qapin për sentimentalizëm ne hadrun komitet. Bëm. Po mirë, mirë. Me gjesh punë kështu, i thoni Janit nga na ime ta marr paqokun ta çojë vetë qytet. Po tuf në Janit kush ta mbaj? Lilua? Lina? Ik se tamam ike. Bilahin. Ik arama. Cako, ha? Do të punosh këtu tek ne, do me thonë. Që punë do të japën të tyrë shumë? Ato që kisha, mi përlau Gjermani. Në shkatëroj të gjithë dhe kjo në kua luft. Mua pa mal, pa gjë. Ty pa familje. E, mirë, mirë. Qomja, do të mësoj të njohësh mirë zanatin. Hajtë. Qome. Qënë të djelë? Pak. Shumë pak. Elbete, po të shosh gjithë ditë në filma, nuk ketë si shetë. Shiko që, kështu si kemi punët njërë bashkë. Në mos po, qëro nga unë. Ja se kemi shqitur në zoti qani. Të lumë të djallë. Ky që e ka për herë të pare dhe ka shqit më tepër se ju. Jo, zoti qani, unë nuk kam shqit gjithë. Pështu, mërti? Dale, mërti. Po pëse nuk kemi shqitur bashkë? Dale, mërti! Dashke dhe të mërhedhësh, zëtërote. Do me thënë, kimi mërë paketat mua për t'ja shqitur atyre horrave tuaj. Dhe më sjellë këtu paret e bigjozit, gjoja për t'i parë nërë këti. Për jo, Arqun, nuk më hedhët mua. Mërë vish, nuk më hedhët tot. Të lumë t'i djelë. Ja kështu t'i jesh gjithmonë. I ndershë. Kështu duhet njerësit. Thyve një qafën. Ikën të. Të pak në parat e mija, zoti qani. Ato para nuk janë të ndershme. I ke fituar në bigjos. Gremisu. Në orti! Në! Sa kënë se e prek me dorë atë, s'ke më punë në dyqanin tim. More vesh? Hajtë, nisë! Pisë! Ju të dy me tezgët. Qomja për sot është dënua. He. Tef, mos brithë më për kinema. More vesh? Mu nuk ditë qesh. Do të mësosh, po gëllush. Do të mësosh. Hajtë, thërritë sa më shumë. Qome, kam pak punë me ty. Shani, Shani, kifa.
Ky është ai djaloshi për të cilin ke folur. Po, ai vetësht. Ja, pra ky është një shembull i lartë bujarie. Ç'të bëj? Po pikoj në shpirt të shkretët jeti. Zotin këtë kërkon nga ne edhe qeveria e re. Po. Kamarier, një çokoladë vogëlush. Dro, zotri. Vetëm se si ky ka më mirë. Zoti Shaj. Ja, për shembull ju. Merë djalë. Mund të vini kandidaturën për deputet. Unë me gjithë qejf do t'i jap një votë. Faleminderit zoti avokat, po unë s'marr vesh fare nga jurisprudenca. Ju po? Po ti s'marr këtë. Hajde, nis. Ti fa zoti që një, shumë i smurë, është truar në spital. A marë se si u gjengje juve. Nis. Po ti? Ti të zdeshe këtu marë qene bilë qeni. Sola kafën, sotri. Moftohet. Si këtër ti me gjithë kafe? Unë të marë shpirtin. E more vesh, ti nëzirë sytë me dorën time. Po unë? U të rembë vëgëllush. Skallë, skallë. Bëra shaka. Bërë dhe sakon. E kërkova ku do, por nuk përgjë. A do biqi. Të ma gjesh me do e mos, edhe në fund të varri pa që futur. Ik tani. Ajde të reqka parë gjithë shka. Na. Kalo nga zyra avokatit sonde dhe i thuaj për atë punën. Të tjenë me dorën tënde, zotëri. Pa, ma jo të më rjepësh. Mendoni, zoti avokat. Ngërkon 20.000 franga në dorë për çdo milion të ullur nga tatimet e luftës. E që janë 20.000 franga për ty? Ti e i krimë, Burnar. Veç mira ku në talë me mjëllë që ke aty. Bë, unë i arsyshëm, zotëri. Malërat po më prishen, duhet i shes. Asgjë nuk e përqitur. Cak më ardhjan, ku më me t'i kështu? Ke arë si me parosi, e cëllu më qëllu. Hajtë. Ske, ke frikë nga unë? Po ne kemi galuar mirë bashkë. Hajtë. Kap! Afish! Zotë qëni, kërri me atë partizani. Ka për të atreguar tërë ati. Kërri një shtërës, ha? Ha, kopo, ke pjerë, kopo. Lera këtë të pranë. Hajtë. Zomë! Qani, qëto të bëhet në vogëllushi? Edhe kyna duhet, Qani. Mas kini mera. Dhe regullan qomi atë po. E të fërë me dhe. Qani Tabaku. Ku janë fëmijët? Nuk e di. Ata kanë kohë që nuk kanë ardhur në dyqanin tim. Arshin, e di unë ku mund t'jenë ata. Kush e di? Tefa, shoku i Cakut. Pa, ha? Te kukumjaçka. Jesë pa. E pate, sa i thonë t'i thush deri taj? Kanë filluar të bëjnë nazër. Kanë përpjekë me italianët dhe t'gjëzim. Kjo punë po bëhet gjithmonë me vështirë. Se kanë filluar të ngatrojnë dhe ata, të nacionalës shqimtarës. Më zduan gjë pjesët ata? Ata e qojnë vetën qeverijë dhe duan të vendosin ligjet atyre. Po, është do shtetë ja dhe kofit kontrabandës. Ne i lanëshim ne. Ta një që vritën edhe qëtate balit, të të këndojë ndryshe qyqja. Me gjitha të, herë duke shtërnguar dorën, e herë duke e lëruar, ne duhet bëjmë për vete sa më shumë njerës. Jo vetëm përfitime tonë. Duke në shërbjër ne, ato janë më afrë neshë se sa nacional shqirimtarës. Po këtë drejqë aficerit gjithë dhe me. Sikur ja lyem rotën. Po në shtarësh. Urdrin e kishë në zinë i projëm, po ka frika dulë në që. Pago se sotë. Ishte gjithaj malë. Ka që më dha. Po zbesuat, pyetën i vetë. Vetë me ka një lajë i kukos. Këta janë për ty. Besa je e knashë. Hape, hape. Kush e ti? Mos ke frikë, o gjëzat. Jam unë me zotin Qazim. Po pse që unë me s'nafës? Në oprish makina rrugës. Mi serë dhe zotin Qazim. Urdhroni, urdhroni prendo. U lodhje.
Tregoj shoferi ku shkarkoj. Çfarë thotë? Krip, shuaj, lëkur, ca kuti me çikollata, kuti qumshi, edhe ca ilaçe për andej. Afroj makinë. Se kush përna e hedhë nga ju të dy, nuk po e marrin lesh. Zëtë Gjozi, u bëhe dyta herë që po mi thua këtë fjellë. Deri së dyshoni, mere një madhin edhe shpjeri një gjithë. Që kani? Gjeshtë në një kani. Shiko, shiko, po nga tregon dhe rrugë. Që kur këshua gjithat? Mirë besimi, është digi numër një e kontrabandës. Ju nuk doni të kuptoni këtë. Ishte kota dhe në të vashtë e vashtë. Zëtë Gjozi, mjafton të luaj pakës gishtin. Qështë kjo? Edhe plumit do të dalë në anën tjetër. Edhe nga ky bark i fliqur, mirë besimi që nga ligjë nëmër një kontrabandës. Bukur, shefë. Mirë. Do të presim së të kthehet edhe Angjëlli, e të shohim të gjitha me radhë. Ama po që se na ke hedhur, të mori lumi ty me gjithë dyqan. Pra, kjo e ka radhën më bon. A e di që jemi pangërën? Po shkoj të përgatit si qka. Për një falë mirë. Njërzit e mësuar, merën vesh me njëri tjetëri. Bare, po ku je, o vajjele, ku je, kam një ditë një që pa të presë. Mare, mare. Po në rrugë, po në lesë, po në afton për në. Kuru këtëve? Sotë më njësë. Malë me që vendë vendë. Zëti Kjarzime, zëti Kasem janë mi të mi. E nësi dhe tyre mund të plasë pa frikë. Angjëlli, nuk të thata shëkërënja. Pa i du të vindë me ty. Ja, nuk më tha gjë. A i du të vindë me të mbretur mali. Po ta në që s'pa vjen asa i. As parat, si i bëhet. Mos nuk jetë rëzuat ati në dorë, jo? E sa të vej? Nuk të lejoj të flasë shumë me mua në shpindime për parë tjerë. Ti ma një ndërshmëni. Se të thash nuk të vrava, Vanjil. Pse nuk vjen të qëroj logarita e kapuk? Êshtë jë mbële qëra ta floriri, mërzëtri. E lakmojnë të gjithë. Po dëftes për malin që mori të dhagjë? Dha një copë kartë, po, se që shkëruar në të nuk e di. Tu asil? Mos ka nërmënd në lërpendët e i, shef. Në gjëzët duhet veç pa tjetër të nëjë sielësh. Mërëvesh? Pandej kërqet kjo. E qëfarë? Ishte në ajë kokën këmallë. Rastësisht, dy gjohë se pëjë thoshtë të dikujtë se nese të vindet e stanët e kripës. Po nuk usjarua puna me Angjëllin, ti e imbaruar gjëzat. Prandaj mosu përderit si njallë. E liesh me shtë rruga? E liesh. Po me që edhe mbi muarë ndonë dëshimi, po ju shëqëroj bashkë me ti mbirë. Po ju sjellë edhe kartën. Ndohet atakojnë pa tjetër. Sot në gripesohet këmishës që ke veshur e jo në orë takut. Asë një lëvizje pa qesë ullim se të koka. Të bukër e paske zakonë në mikë pritë e shqiptare, vajnë. Nuk duon si fjallë, të kam të gjuar bolë. Jashtë. Jashtë tash! Oh,
me qiri na i gjete këte njeri. Ku të shkosh me pushti, pushti! E padë, rini urse të ju njës juve për natë botë. Alëvis! Ky është peshku i madhe kontrabandës. Ja dhe peshku i vogël. Unë jam kafshë Samarit.